Në një kohë të vështirë si kjo, ku pandemia paralizon artin, thirrjet për projekte jashtë sezoneve artistike janë e vetmja mundësi për artistët, dhe një mundësi të tillë artistëve shqiptar po u jep Teatri i Metropolit, që bashkë me Italinë dhe Malinezi kam fituar një projekt bashkëpunimi. Shqipëria, Malizi dhe Italia, kemi këtë të përbashkët që shikojmë njëri tjetrin dhe përshëndesim njëri tjetrin nga brigjet e Adriatikut. Kështu që fokusi i projektit, i cili është 14 muaj, është në radhë të parë hulumtimi i identitetit lokal të gjithë secilit, dhe pastaj për të patur një precedent pozitiv në standard evropian të një institucioni kulturor shqiptar që merr pjesë në projekte të niveleve të tilla. Cili ka qenë impakti deri tanishëm, ka pasur aplikime, interes për pikërisht për këtë projekt? Thirrja ka qenë specifikisht për artistë që nuk janë pjesë të Teatrit Metropol, kështu është përcaktuar jo nga Teatri Metropol, por janë parametrat e këtij projekti bashkëpunimi. Përzgjedhja bëhet nga një bord artistik që ka përfaqësues nga të tërë institucionet e përfshira. Domethënë ka disa elemente të kredibilitetit dhe sigurisë që janë shumë të rëndësishme për kulturën tonë, ku zakonisht ekziston dhe ka pasur precedent që njerëzit tonë jo ja kanë dhënë filanit se njohin, jo. Domethënë për tek sa gjë, për mua është shumë e rëndësishme që ka patur goxha aplikime. Teatri Metropolit ka vendosur që këtë herë kur e fjala e një shfaqjeje artistike të jetë lagja e kombinatit. Ne specifikisht duam të hulumtojmë historikun dhe zhvillimin e zhvillimet sociale dhe kulturore të lagjes së kombinatit në Tiranë, që ka një histori shumë specifike dhe që ka prejardhje nga të tërë Shqipëria dhe mënyra se si janë zhvilluar lagjet, si janë zhvilluar proceset kulturore në atë zonë, ndërkohë që partnerët e tjerë kanë zgjedhur territoret e tjera të tyre. Ky projekt bashkëpunimi do të finalizohet me një shfaqje që nuk do të rrugtoj vetëm në Shqipëri, Itali dhe Maltëzi, por edhe në disa vende të tjera të Europës. Ky është një projekt i ri, por edhe i hershëm, i menduar gjatë për shkak të bashkëpunimeve më të hershme që kemi pasur me Teatrin e Metropolit. Jam i bindur se do të gjejmë quhen e përbashkët artistike që pas 14 muajve të mund të sjellim një shfaqje të përbashkët që do të udhëtojnë teatrot evropian e jo vetëm në vendet tona. Kjo nuk është hera e parë që Teatri Metropolit bashkëpunon me trupën e rajonit të Puljas dhe me partner të huaj që kanë bërritur në Shqipëri edhe për të dhënë eksperiencën e tyre. Si një zogë me krah të thyer.